Ky është demaskimi i një fantazie që juve e keni menduar vetë, e keni vendosur vetë dhe tani po e demaskoni vetë. Mor zotri. Jo mor jo. Mor zotri. Un i dal përballë të tëra vendimeve të mia, nuk i iki. Dhe ju thash, në raste të tilla, grupi parlamentar i Partisë Socialiste, që është parti politike serioze, nuk është qetë, mblidhet dhe merë vendim për një gjë apo për një gjë tjetër. Keni ndonjë informacion që është mbledhur ky grup parlamentar dhe ka marrë vendim? Edhe një herë tjetër. Keni informacion që grupi Partisë Socialiste ka marrë vendim që të shiko të gjithë në seancë se do votojmë për këtë kandidat? Ja ku? Offshore. Ja ku? Ja çfarë? Çfarë ja? Ja çfarë? Sa e tha publikisht, mirë. Çfarë tha? Unë e dëgjova shumë mirë atë që tha kryetari i grupit dhe nuk tha asgjë ndryshe nga çfarë po përsëris unë dy herë. Por ju sinqerisht duhet të merrni masa për të garantuar që keni akoma të lidhur mendjen me gjuhën, veshin me hundën, hundën me syrin, se nuk ka mundësi, flisni për qartë, po ju them edhe njërë tjetër, nuk kemi asnjë vendim të kësaj natyre, për kundrazi, përderisa ka një procedurë që duhet votohet, se po mësikë procedurë që duhet votohet, së votohet në fare, ka një procedurë që duhet votohet, po, në këtë procedurë për votim, të gjithë deputetët janë të lirë të votojnë për këtë duan nga të treja kandidaturat. Kjo është gjëja që është thënë dhe s'ka pas nevoj as të bëjmë mbledhje, as të marrim vendime. Është votim i lirë. Me aq vota sa ka për të bërë këtë procedurë. Do bëjt procedurë, qarë nuk ka, mërë zotri. Mërë zotri, ore se është habie madhe, ligje shumë i qartë. Në rrasë se nuk ka votat mjaftushme për ndryshua radhën, respektohet radha që kanë zjerë forumi. Dhe, ua, bërësh vot e lirë, mund të dali njëri, mund të dali tjetëri më varet, juve në qofë se juve do ikni, do bëhet thjesht formalisht, do ndarë do vota, ku votit do bëhet për shëtërën e vetë, do ikin. Po mi më ka që rëndë njeni, se se kuptoj. Këto janë gjëra shumë thjeshta. Pse duhet gjithë këtë komplikim, apo duhet pa tjetër mafia, krimi, droga, paraja, intimidimi, gjurma, duhet pa tjetër gjitha këto. Në çdo rast, duhet këto. Kjo është shumë e qartë, dhe fatmirësisht për këtë, ne kemi një provë shumë të thjeshtë. Jo për t'ju dhënë llogari juve, se s'kemi qa llogari e t'ju hapim juve, po thjeshtë me që është një dëshirë humane për të ndihmuar që të rivendosni marrëdhëniet me realitetin. Nuk kemi marrë asnjë vendim tillë. Kaq. Është humane. Vjen vetvetiu ku shikon në çfarë gjendje janë njerëzit me cilët ndan për një arsye të caktuar të njëjtin mjedis. Për sa i përket tjetrës, juve nuk keni sjell shumë kandidat. Juve keni sjell një kandidat. Një. Dakord? Sa të tjetëri nuk e llogarisin fare, se ai ka ardhur nga rruga e vulhumbur. Ata si llogarisin? Llogarisim ju që se keni humbur vulën akoma. Një kandidat keni sjell. Nuk keni sjell disa. Dhe ne nuk kemi thënë asgjë tjetër përveç se për avokatën e popullit ka një histori, ka një traditë, propozimin do ta bëj opozita. Ne nuk duam të imponojmë, po ne nuk mund na kërkoni tani të votojmë avokatin e PD-s. Avokatin e PD-s.
Avokat në PD-s të bëjmë avokat poplit. Qa ka? Po juve një, juve qa nuk thatë këtu për një gjukatës, që me dhe mek ne duham të kapim, ne duham të bëjmë. Po ju qdojnë të bëni avokatit poplit? Dojnë të amenit a fusnik e shupi? Apo aty ku jeni, se as shupin se keni? Të parkimi shupit? Prandaj, gjeni avokat tjetër, gjeni kandidatur tjetër, këtu jemi, me ndohuni, ndërko avokatin e poplit, avokatit poplit rinë detyrë dhe edhe atë ju e keni zgjedhur, kështu që gjeni kandidat tjetër, me ndohuni, atë kandidat që keni sjell, mbajeni tek partia, ju duhet për gjyqin e vullës, ju duhet për gjyqe të tjera, dhe në ndërko, në asnjë gjyq me ne, ai avokat nuk ju ka dhënë në i fitore. Keni humbë gjitha, komplet, totalisht, që gjitha.